për reformën në drejtësi. Në veçanti, fitoi Partia Demokratike. Humsi më i madh dhe më i turpshëm është Edi Rama, i cili për të bllokuar dhe shkatruar konsensusin përdori çdo mjet. Sali, unë kam 3 vjetë këtu edhe është hera parë që e përgatit me shkrim, tamam si ata dëshmitarët e rem që përgatiteshin me shkrim kohën e partisë tatë të parë që mos i kapte në kundërthënie gjykata. Dhe mirë ke bërë se tani që kaloi paketa kushtetuese do duhet bësh disa fjalime me shkrim para shikoj unë. Se reforma vazhdon edhe si dihet se ku do jesh dëshmitar në të ardhmen. Fakti që ditë pushimi ti bëre fjalim me shkrim tregon se sa shumë i lumtur je që kaloi reforma, po mos u mërzit, e kaluan paketën kushtetuese edhe siç e kam thënë ashtu do bëhet. Do ta shikosh vetë se si të tërë prokurorët dhe gjykatësit që janë të lidhur mbas trungut tënd do ikin aty ku e kanë vendin dhe do pastrohet pallati i drejtësisë nga gjithë llumi që mblodhet aty. Kjo është e sigurt. Të tjerët pastaj ja lëm kohë Sali, përgatitur për më shumë fjalime me shkrim. Dgjoj mua se do të duan. Për sa i përket asaj dytës, për këtë partinë e dytë tënden, një gjë të them Sali. Atë djalit që ke lënë roje aty, o jepi lirin, o thuaj që mos ankohet se nuk e lëti, se na bën qesharak gjithë, se opozitën e duam gjithë dhe urime përfitore.